Unë kam pas gjithmonë vështërsi dhe problem me e kuptu vetë vendosin. Edhe mendoj që kanë fillu gjithë një ma dopt atë resurs me e përdorë për qëllimi politike. Mos të harrojmë, vetë vendosja është partia ma e fuqishme energetikisht, me rinin e cila është në tërsi e shkollume. Është rini e shkollume, është rini e pastër, që nuk mund t'i bëhat vrejtje. Dhe në kohën kur fillova unë në një mënyrë në qarqet akademike me thonë që do t'jetë zgjidhje e mirë kësaj radhe në qeveri me qenë. Vetëvendosja. E mirë do t'jetë për popullin. E mirë do t'jetë për shtetin. Në qëfar aspektit, qëfar të mira do t'i sjellë shtetit dhe popullit? Vetëvendosja në qëse do t'jetë shtetit. Që do të shtohet digniteti kombëtar që është në përkambur i Kosovës. Do të fitohet siguria që nuk do të keqë përdoren asetet ekonomike dhe financiare, nuk do të keqë përdoren, nuk po thëmë individualisht kur gjohë,